Rikthehemi sërish në transmetim drejt për drejt, i ftuar i radhës është sekretari i përgjithshëm i Forumit Rinor të Partisë Demokratike, zoti Grigel Smuçollari. Kënaqësi që vjeni për të parë tek pesë pyetje. Kënaqësia është ime. E ndoqja nga fillimi në fund foltoren e djeshme të zotit Berisha, ku për ish vërtetës protagonist ishit edhe ju, domun për herë të parë, domun mund të jetë foltoria 14 e 15, gjithë atyra domun dominoi totalisht nga zoti Berisha, ndërkohë pam dhe protagonizmin tuaj. Dhe kjo ndodhi pas një konflikti që ka nisur mes jush, si drejtues të FRPD-s dhe zotit Basha. Cili është shkaku i këtij konflikti? Tani konflikti nuk është vetëm mes meje dhe zotit Basha, por është mes gjithë institucionit. Kryesisë, kryetarit, sekretarit të pikërisht don mes fatjetër, mes institucionit. Shkaku i konfliktit unë faktën e konsideroj, duke qenë se një pjesë e antarëve të Forumit të Rinor të Partisë Demokratike, delegatëve të Kuvendit Kombëtar që rrjedhin nga FRPD-ja, kanë firmosur mbi mbledhjen e Kuvendit dhe mbi kërkesën e doktor Berishit për mbledhjen e Kuvendit Kombëtar të Partisë Demokratike. Duke qenë se, nuk e di nëse e keni ndjekur, kanë qenë nismëtarët e parë që firmosin për dhe kërkuan mbledhjen e Kuvendit direkt mas shpalljes nën grada, shpalljes përjashtimit nga zoti Basha të doktor Berishës. Dhe në momentet e fundit, të themi një javë përpara sa zoti Basha të një farë mënyre të nxirte një akt apo një veprim, një lajmërim Facebook për shkrirjen e strukturave të FRPD-s, një farë mënyre sepse akti tillësh. Ai u vundi një nga kryetari Forum Berin Klinç që do ishte i pranishëm në foltore. Dhe unë nuk mund t'i ve do të nuk mund ta quaj ndryshe përveç se një hakmarrje ose se rufen e qjell të pastër kjo për ju? Jo, rufen që të pastër nuk ishte, me thënë drejtën, ne kemi patur gjithë periudhës tonë, unë po bëj 5 vjet sot që flasim si sekretari përgjithshëm i FRPD-s, dhe gjatë gjithë periudhës tonë ne kemi patur shumë probleme dhe themi shumë padrejtësi të ushtruara ndaj nesh, duke filluar nga 2017-a, ku institucioni jonë nuk u përfaqësua as nga kryetari në listën për deputet. Më pas në problemet që kemi pas vazhdimisht për shkak të mendimeve kurin absurde që vinin duke qenë se një pjesë e Forumit Rinor vinin nga njerëz të mbështetës të ish kryetarit të Forumit, ndjerit Sokolov Dashi. Më pas erdhi momenti i zgjedhjeve të përgjithshme, kështu që kryetari u përfaqësua, institucioni u përfaqësua. Ne dolëm një rezultat shumë të mirë në zonën ku Belin Këlliçi ishte drejtues politik, unë isha një nga drejtuesit e fushatës. Nuk patëm ndonjë falënderim. Pati diskutime madje në procesin e numërimit, vinë diskutime si ka mundësi të merr Belin Këlliçi më shumë vota se sa kryetari i partisë. Gjë që ishin absurde në atë periudhë kur numëruesit po punonin, ishin duke u lodhur dhe vendoseshin në një presion të tillë që gati i shtynte të deformonin votën. Kështu që është e gjatë historia jonë, konkretisht unë jam shprehur disa herë në këshillë kombëtare dhe mazgjedhjeve elektorale të përgjithshme të këtij viti, që ne nuk po bëjmë proces analize, unë nxitua për të futur në një proces zgjedhor, që në opinionin tim ishte shterp në ato momente, dhe kemi patur diskutime të vazhdueshme, por nuk e pristim deri, domethënë, të shkonte absurdi deri në këtë pikë. Sepse ne jemi një institucion, organizat partnere e PD-s, ku kemi një statut, kemi një regulore, kemi një organizat, kemi antar, dhe nuk mund t'i zerosh me një të rëndë lapsit. Nuk të lejohet, nuk e ke kompetencë, nuk e ke asë në statut. Të gjendojmë të kjo donë, sepse ju thoni që u cënua autonomia juaj e këshu me radhë, por zgjedhjet, a e kishin në kaluar mandati juaj, a e kishte skaduar? Atë, këtë du të informojnë. Mandati kryesisë forumit dhe imi, konkretisht, mbaron në nëntor të vitit kaluar. Dhe pra një vit don zgjedhjet që duhen bërë, atë pse? Pas më të vonë diskutim. Ne paraqitëm zotit Basha nëpërmjet kryetarit nevojën për të hyrë në proces zgjedhor. Kur? Në nëntor të 2020-s. Po. Unë e mendoja po njësoj si zoti Basha atëherë, që nuk ishte momenti që forumi të futet në proces zgjedhor përpara zgjedhjeve të përgjithshme. Po prapë kjo ngel në atributet e kryesisë të Forumit Rinor të Partisë Demokratike, sepse kishte edhe shkaqe tjera, ishte pandemia, që ishte mesi pandemisë, kështu që ne nuk mund të hyjmë një proces të tillë. Dhe vendosëm që zgjedhjet do zhvilloheshin mbas zgjedhjeve të përgjithshme. Me një mbas zgjedhjeve të përgjithshme ne ishim gati po përgatisim udhëzimin që të dilim, të shpallnim procesin zgjedhor, po patjetër ndodhi
kjo përçarje e fort ndodhi për jashtimin e doktor Berishës dhe unë dhe drejtuesit e FRPD-s, antarët e kryesisë, e gjykuam të përshtatshme ta shtyjmë në një moment shumë të afër, por më vonë, duke synuar që mos kthenim fushbetejen, FRPD-n mos e kthenim në fushbetej mes doktor Berishës, Bashës, mes opinioneve ndryshe gjithë më radhë, nuk mund, kështu e gjykuam të përshtatshme. Por pa më të vogël diskutim që zgjedhja do hapet mbrenda këtij viti. Ne kemi vendosur, kemi marrë një vendim unanim në kryesi që zgjedhja do hapet së shpejti. Dhe po jemi në pritje pa diskutim të datës 11 dhjetor, e cila mund të jetë një datë që na jep mundësinë të demokratizojmë edhe më shumë Partinë Demokratike. Pra ju jeni tani don siç ka 2 PD, ka edhe 2 FRPD sepse jo s'ka 2, ka 1. Po don ngriti një grup pune zoti Basha. Po, shiko, punë do të organizoj zgjedhjet në forumin tuaj me parimin një antar një vot. Atëherë do të komunikoni me këta, do të jam kurioz don me këtë grupin e punës. Keni komunikuar, çfarë ju thonë? Shiko, tash në një situatë nga një absurdi, domethënë të vjen në situata të çuditshme. Po që në një situatë të tillë dhe në rast se zoti Bash do kërkonte ngritjen e grupit të punës, mund vinte në kryesi. Dhe thonë të që propozoj të hapin zgjedhjet në kryesinë e FRPD-s. Pa diskutim, do e vlerësonim fjallin e ti, mund të vendosim për hapin e zgjedhjet, mund të vendosim të gjitha të antarë në grupune, dhe për ne s'ka asë më të voglin problem. Zoti Kliqi ka kohë që thotë që duhet të futemi në proces zgjedhor. Dhe unë po gjithashtu, për shkak dhe të skadimit të mandatit dhe për shkak dhe rifreskimit të strukturave, pasi është e nevojshme. Kariga nuk është e prijetshme. Asë zoti Kliqi, asë ime, asë ju thoni donë që zoti Basha ka të cënuar statutin tuaj. Dhe të PD-s. Dhe të PD-s. Duke te i kaluar kompetencat e ti. Se shof që keni marë, mund të citoni qëfar thue donë, sepse ju thoni donë që është... Po, pa tjetër. Janë e kemi marë dhe një vendim, unë të lëzër dhe vendimin. Ne kemi përshëmë neni 37.6 të statutit tonë, thotë që kryetari forumi zhjithë me i votim të fshet nga gjithë antarët e FRPD-s, si pas parimis një antarë një votë. Modalitetet e procesit përcaktohen me vendim kryesie të FRPD-s. Neni 38.3 thotë, sekretari përgjithshëm drejton funksion administrativ të FRPD-s dhe është përgjegjës direkt për problemet organizative të forumit. Neni 38.5 thot, a i drejton zgjedhjet në të gjitha strukturat e forumit, si dhe ruan dokumentacion zgjedhor dhe arkivor të ti se bashku me vunë zyrtarë. Pra duhet të organizoni po ju? Po unë, në bashkunime me kryesin e kryesin. Do të thot që në momentin që ne hymë në proces zgjedhor, kryetari i forumit humpë fuqin, është vetëm kryetari në detyrë, dhe procesin e merë ndorë sekretari përgjithshëm me kryesin e forumit e nërë partijës demokratike. Dhe është i proces që ne dhe apëm. Problemi është që asna thiri, asna njëftoj, asna dhajnë, asni akt, të më thëmë për që çfarë kërkonte. Tani u bë fakti kryer ai. Dhe një lajmërim. Jo fakti kryer për atë dhe për grupin e punës që ka hi, po për antarët e forumit është tjetër diskutim. Ajo don, ajo që ka po bëjnë ata për ju është nul. Nul. Nul dhe pa diskutim që ne do këmgullim që të mbrojmë çdo gërm të statutit. Qartë. Pra ju gjithë doon po veni drejt datës 11, çfarë do ndodhë në datën 11 dhjetor? Gjithë aty doon. Ne presim gjithë të dyja palët aty po. Problemi nuk është problemi i dyja palëve. Domethënë nuk është apo dy krah apo dy anë. Ne duhet të themi disa të vërteta. Ja Partia Demokratike ka kohë. Jo disa, ti themi të gjitha. Po, patjetër të gjitha, po ha kemi kohë. Po kemi kohë. Partia Demokratike ndodhet në një krizë. Kushdo që ka zgjedhur të bëjë miopin, kjo nuk i shërben as Partisë Demokratike, as Shoqërisë Shqiptare, se po flasim për opozitën e vendit. Opozita e vendit duhet të jetë e shëndetshme, duhet të jetë opozitë reale. Dhe opozitë që nuk fshihet, po opozitë që del takon njerëzit. Kështu që në këtë kuadër, unë e gjykoj të arsyeshme që zoti Basha të dhe madje kam thënë edhe në takim, të mendoj dorëheqjen e tij një orë më parë për shkak se të jap fund kësaj marrëzie. Të luaj një ditë. Pak muaj më parë u zgjodh me 80% të votave të gjithë antarësisë PD-s. Shiko, nuk dua të hyj analizës të atyre zgjedhjeve se si ishin në ditën e radhë, pasi demokratët direkt pas humbjes së radhës, një humbje e tretë në përzgjedhjet përgjithshme, humbja e pestë radhazi, ishin shumë të utuar,
një pjesë për tyre vendosën të largoheshin, të mos merren më me këtë punë. Ishte në diskurs ishte mos ekzistenca më e Partisë Demokratike, dhe unë nuk do të hy mënyrë si u bë apo se çfarë u bë. Por edhe në rast se gjithçka është bërë dhe ka marrë 80% të mbështetjes, nga ai moment deri tani ai ka ndërmarrë disa akte, ka ndërmarrë disa veprime. Dhe momenti që ti i merr këto akte në kundërshtim me statutin, dhe në kundërshtim me atë çdo antarësie, me atë çdo institucionet, pa i respektuar institucionet, ti do përballesh me këto. Është njësoj si të themi që kryeministri i vendit mas e zgjidhet mund të bëjë çfarë dojë vitin e parë. As vitin e parë, as dytë, as të tretë, sepse njerëzit mund të çohen në protesta, mund të fillojnë të flasin, mund të ketë lëvizje dhe ai mund të largohet. Kështu që nuk mund të themi ky u zgjodh, ta presupozojmë se është zgjedh me zgjedhje të rregullta, të ndershme dhe në një situatë komode. Po kjo s'do thot asgjë. Këto akte që ka ndërmarr, i ka marrë në kundërshtim me statutin. I ka marrë në kufi të absurdit dhe me dhe të them të drejtën duke u nisur në të pavërteta të mëdha. Si është struktura në degët tuaja do? Sa përqind e degëve ju mbështesin ju dhe sa përqind mbështesin atë grupi nismëtar, si quhet grupi punës? Grupi punës, që dhe. Unë mund të them degët të cilët qofse do të quajmë firmosjen të themi delegatë e forumit, të cilët kanë firmosur kërkesën për mbledhjen e kuvendit kombëtar, është mund të flasim për Korçën, po Gradecin, Kavajën, Durrësin, Krujën, Fushkrujën, Shkodrën, Kuksin, Tropojën, Vlorën, Fierin, Sarandën, Lezhën dhe po flasim të për kryetarët e forumeve. Gati në një projekcion që po shikojmë, gati 75% e delegatëve që vinë si rëdhoi nga FRPD-ja e kanë firmosur këtë. Dhe unë nuk e kuptoj se si një kryetar partie sulmon një organizatë vitale që i ka dhënë shumë atij në këto 8 vjet dhe sfumon komplet një trup shumë të rëndësishëm për Partinë Demokratike. Për shumë vetë ka qenë... Adi, mund të themi detaj. Po. Për shumë, unë njoftë të pak të takimi që kishim ke foltoria, atë me që po shikoja, njoftë të pak bi 100 të rinjë të cilët kam bë burg gjatë këse periude, për të drejtë në tyre për të protestuar. Unë jam i për tyre. Kur keni bërë burg? Unë tek protesta e liqenit. Dhe këto jam bërë për Partinë Demokratike. Më kryja kryzim bashkë. Nuk mund e ti ditë bukur dhe të edhe... Sa kohë keni bërë? Jo, dole me njerë nga vendim gjykate, po 3 ditë bukur, po 3 ditë... Po jo, 72 orë... Sti fal njeri. E kuptam? 72 sekunda e po. Dhe... A dhe 72 sekunda sti fal pak, po dhe 3 ditë, këshu që... A i duhet të vlerësonte më shumë, ka fyër dignitetin tonë, dhe prandaj dhe ne sot që flasim jemi dhe më agresiv, prandaj i kam kërkuar dorëheqje, ti jap fund këtij absurdi, është absurd. Më duket pak e don, pak e çuditshme don, sepse ju jeni të rinj dhe ajo që më befasoi dje don masiviteti foltores suaj dje, don se Zoti Berisha pavarësisht besoj. Përveç masivitetit dhe cilësia ju befasoi. Pavarësisht rolit historik që ka Zoti Berisha, pavarësisht se çfarë ai përfaqëson për Partinë Demokratike, don nuk e shikoni ju donë ju si një figurë donë që të konsumuar tashmë nga ngjarje, 30 vjetë donë. Nuk e shikoni, dhe donë ju e shikoni si shpresën tuaj tani donë, ndërkohë që po e quajmë rivalit ti është Zoti Basha në këtë rast, që është i ri, paka shumë moshatar me ju. Ka një kjo është çështje moshë, më thonë se çështje shpirti dhe pasioni, por kam pas shumë kritika ndaj doktor Berishës në mënyrën se si është sjellë deri në këtë ditë, pasi u mendoj që foltoria shumë e vonuar, duhet kishte filluar që në 2017. Por për tek kësaj, sot jemi në këtë moment dhe për ishtë të vërtetës foltoria po funksionon si mekanizëm bashkimi. Dhe i mekanizëm që po reflekton frymë, po reflekton pasion dhe këtu e gjetën vendin të rinjtë. Ky është momenti mase, unë nuk di se si ta quaj, Zoti Berisha pa diskutim që në moment që do kandidojë sekretar partie, do përballet me votë, vota e vendos, nuk mund ta vendos as unë këtë studio televizive, as dikush tjetër. E rëndësishme është që ne po kërkojmë të dëgjohet, të kalojnë institucionet të votohet.
Dhe nuk ka asnjë gjë të mërshme këtu. Është mas kaq vite demokraci, është gjë më normale që një parti politike mbledh organin e vet më të lartë, kuvendin kombëtar dhe voton në lidhje me qoftë një vendim, qoftë një veprim, në lidhje me ndryshimin e statutit apo gjithçka tjetër. Si e shikoni, do ne shikoni zotin Berisha një njeri që do bashkoj PD-n dhe do ja delegoj dikujt tjetër drejtimin e saj, apo e shikoni do në të vazhdoj tjetë aktiv? Unë e shof, si një e shof doktor Berishën si një mekanizm bashkimi. Si mekanizm ku do kryoj hapsira për të hapu më shumë PD-n, për të kryoj një grup, një skuadër, e cila do në qoj shumë shpet në fitore. Kjo është realisht mendimi im, pa diskutim që ai dohet vendim i zotit Berisha për çfarë do kandidoj ose për ose se si e shef atë, po pa diskutim un personalisht shof të rinj që po afrohen, shof një frymë ndryshe, shof njerëz me vlera që po krijojnë, pavarësisht se kam patur një farë mënyrë shumë kritika ndaj zotit Berisha, i kanë tejkaluar. Shiko, zoti, kritikat kryesore nga ne demokratët për zoti Berisha kanë qenë pikërisht mosmarrja e qendrimit dhe mosorganizimi foltorës shumë kohë përpara. Që ne kemi dalë disa herë. Unë personalisht në 2017 kam qenë pjesë e lëvizjes bashkë me Astrid, Patozin, Fabianin, gjithë shumë më radh. Sepse e mendoja të përshtatem që duhet bërë. Pa diskutuar, u vendos shumica demokratëve në atë periudhë vendosën që të mbanin kryetarin Basha, që do të thotë që janë përpjekur shumë njerëz që ta largojnë. Por në realitetin shqiptar shumë është të largosh kryetarin detyr. Dhe këtë unë e shoh pikërisht zotin Berisha instrumentin e vetëm për ta larguar dhe për të bashkuar Partinë Demokratike. Fakti që Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë shpallur non grata zotin Berisha, ju sugjestionon ky fakt apo si thot asgjë? Të them të drejtën, mua jo, dhe nuk besoj as të tjerëve. Përse? E para një, sepse ne kërkojmë... Sepse mbështetësit e zotit Basha thonë do unë që do nuk mund vim pushtet duke pasur Shtetet e Bashkuara kundër. Mbështetësit e zotit Basha thonë që ky është lideri më i madh, që ka bërë shumë të mirë, shumë gjëra, por çfarë ti bëjmë Amerikës të? Po, kjo është. Që është një absurd në vetë vete. Përse? Po është absurd, sepse ti marrë qëndrimet e veta, je drejtus, je një parti politike që synon të qeverisësh vendin, dhe ti cedon në një kërkesë pa argumenta, nuk mund të thuash ky ka, domethënë duhet të ndash dy qendrimin. Nëse thua ky ka të gjitha të mirat, është lider historik, është lider që i ka sjellë Shqipërisë shumë të mira, atëherë nuk mund ta përjashtosh. Nëse do e përjashtoje, duhet direkt thoje, meqense ky zotria është i përfshirë në korrupsion, është i përfshirë në të gjitha akuzat që mund t'i ngrihë. Atëherë ne po përjashtojmë, nuk mund t'i thuash të dyja, ky është mosmarrë qëndrim dhe nuk mund të dorëzosh, mbase po përdor shprehjen e doktor Berishës, por nuk di se sa quhet ndryshe, nuk mund të dorëzosh sovranitetin tënd. Ne e votojmë kryetarin e partisë, i votojmë institucionet drejtuese për të qenë vendimarrës vet dhe jo për të ndikuar nga të tjerët, për të vendosur nga të tjerët. Ata nuk janë kukulla. Nuk mund të ecim me ident, e kërkoj ambasada. Kjo është sot mas kaq shumë vite demokraci, unë nuk kuptoj si janë nxe goja. Vetë deklaratat e tyre fyen inteligjencën e demokratëve dhe shqiptarëve dhe dinjitetin e tyre. Por nuk keni asnjë lloj sugjestionimi don nga Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara, kjo nuk i thon atëre, ne po flasim për një vendim të Shteteve Bashkuara të Amerikës. Bashkimi Evropian, un kam gjuvë me kujdes deklaratat e tyre dhe janë shumë. Jo, e kam në përgjithësi don. Në përgjithësi. Për mua ka shumë rëndësi që të respektohet vota dhe për hirtës e vërtetës, po kthehem prapë ke foltorja, po e shoh këtë, po e ndjej, unë isha tek foltorja fillimit dhe kjo e FRPD-s, po afrohen njerëz po ndjehen të lirë, po ndjehen po flasin, ka pasion, ka energji. Dhe kjo i ka munguar. Kjo i ka munguar mbase mungesa e një lideri që kishim projektuar. Dhe mungesa e gjatë një lideri ju ka shkaktuar këtë boshlliku njerëzve që tashmë po ndjejnë një. Si shpjegoj domun, sepse ju jeni domun mos pa ju paragjykuar domun zoti Berisha u bë lider i PD-s në kohën kur ju ndoshta ende nuk ishit lindur. Jo, si jam aqë i vogël mosh, por gjithsesi. Gjithsesi, domun atë diku aty rrotull. Dhe si shpjegohet domun që tani pas 31 vjetëve sërish me zotin Berisha,
dhe don pyetja pyetja pasuese. Jo, jam un, është Belindi, është tjetër, është tjetër. Pse vetëm me Zotin Berisha? Është Erdi, është tjetër. Pse vetëm me Zotin Berisha? Po D-ja është forcë e madhe, ka shumë kapacitete. Ja thash, e shoh zot doktor Berisha si mekanizëm bashkimi. Ti do jesh me ekip, nuk është thënë vetëm me unin e liderit apo jo. Don ju se that pak më parë don që e shikoni si një lider të munguar don pas një zhgënjimi me Zotin Basha. Është don smundje ballkanike kjo që duhet një lider i fortë, jo duhet një lider që të bashkoj, dhe jo të përçaj. Dhe ka përçar Zoti Basha. Veprimet e fundit, sidomos marrëzia mbi organizatat partnere, dhe jo vetëm FRPD-n, por edhe mbi LDG-n, janë, besoj se ju jeni të njëjtën opinion me mua, që janë veprime që përçajnë dhe nuk bashkojnë, sidomos në këtë situatë. Dhe është e tmerrshme mënyra se si i drejtohet demokratëve, si i drejtohet shqiptarëve, duke refuzuar të pranojë që këtu po ndodh ka një zhvillim, ka një krizë reale. Fyen dinjitetin të çdo demokrati që e ndjek. Ne që të ndryshojmë Shqipërinë, duhet fillojmë të ndryshojmë fillim vetveten, duke filluar nga Partia Demokratike. Çfarë ka shkuar me Bashën këto 8 vjet? Me Bashën këto 8 vjet nga ka bashku Partia Demokratike. Dhe unë e kam her pas here kam pas dyshimet e mia, por i kam tejkaluar ato në kuadër të një ndryshimi të pritshëm të Zotit Basha. Çfarë dyshimesh keni pasur? Dyshimet për mungesë leadershipi të fortë që i duhesh përballë sepse po përballet me Edi Ramën, po përballet me një shtet që ka gjithçka në kontroll, ka çdo institucion. Ka bërë veprimet më të skajshme të mundshme. Don djegjen e mandateve të deputetëve, mos pjesëmarrje në zgjedhjet lokale, protesta pa fund. Do të thonë që ka qenë të drejta. Ose edhe në rast se ne i kemi konceptuar drejta mbas dështimit të këtyre akteve, pse kanë dështuar këto? Është sepse është tërhequr Zoti Basha. Pra më mendoni don protesta ai nuk duhet të ulur në negociata, duhet vazhdonte deri në fund. Ai hyr asaj rruge. Ai hyr gjithë asaj rruge dhe ne i hyjmë asaj rruge me premtimin e Zotit Basha që nuk ka zgjedhje pa ne. Apo jo. Po. I hyjmë asaj rruge me premtimin e Zotit Basha, qoftë çati që nuk bëhen zgjedhjet me Edi Ramën kryeministër. I hyjmë Zotit Basha dhe këtë radhë me ndryshim me premtimin që do ketë ndryshim të kodit zgjedhor dhe ne kujt do ta lejojmë ta bëjë si do. Gjithçka që është premtuar nuk është mbajtur. Gjithçka ka i përgjegjësi. Unë nuk dua ta fajsoj për veprimet e qëllimshme, nuk dua të shkoj deri në këtë pikë, por prapë ti ke i përgjegjësi për vendimet që ke marrë, për strategjinë që ke ndjekur. Kështu që nuk ka asgjë të çuditshme, sidomos dhe mas veprimeve të fundit që e kanë futur Partinë Demokratike në një krizë të thellë, të kërkosh dorëheqjen e kryetarit, qoftë ai sapo zgjedhur. Berisha shkon dohën shumë tej në akuzat ndaj Bashës, sot dohën që është pengi i Ramës. Për ju është? Nuk do doja të hyja një analizë të tillë pasi nuk kam informacion mjaftueshëm sa ta quaj të tillë. Mbase doktor Berisha ka, duhet ta pyesni atë. Çfarë ndodh në 11 dhjetor? Në 11 dhjetor mbledhet Kuvendi Kombëtar. Në dijenim time jam mbledh mbi 65% të firmave në rang kombëtar. Do përcaktohet agjenda, është një fat ditor, sepse tani në datë 11 nëntor dorëzohen. Përcaktohet agjenda në lidhje me ndryshimet statutore që do bëhen, në lidhje me vendimet dhe veprimet e kryetarit në kundërshtim me statutin. Ajo që unë shpresoj është që në datë 11 dhjetor të rithemelohet Partia Demokratike. Në frym, në koncept, në demokratizim, të krijohet një parti model. Shumë më mirë edhe se çka qenë në kohën e Berishës, me më shumë demokraci, me më shumë përfaqësim. Pala tjetër e konsideron do nul, e konsideron të pa vlefshëm, jo procedural, dhe ca më tepër do në thotë do që unë nuk lejoj, thotë do që të bëhet, thotë Zoti Basha, do Partia Demokratike, bunker interesave personale të Berishës. Të një jeni gazetar, po të shikoni statutin e Partisë Demokratike, është e parashikuar qartë, është shumë qartë, po më lodhë 25% të firmave të kuvëndit, Kuvendi thirret automatikisht. Do të thonë është e drejtë e sankcionuar në kuvend. Ka një klauzolë aty që thotë domun që
sekretariatin e kuvendit e cakton kryetari i partis. Jo, jo, nuk, kryetari i partis vendos, ose jo kryetari i partis, për kryesia, dhe sekretari i përgjithshëm, të nxjerrin akte për mënyrën se si do realizohet, mënyrën se si do ku do mblidhet, detajet të tila. Por që ai, në momentin që delegatët firmosin që ne do të mbledhim për këtë çështje, nuk ka më diskutime, nuk e di, keni lexuar besoj. Nuk shpreh fare dyshime në këtë aspekt. Kështu që të thuash, domethënë të bësh retorik dhe të thuash nuk lejoj mbledhjen e një kuvendi që shfrytëzon vendimet e Shtetit Bashkuar të Amerikës, kjo është jo të fyes inteligjencën, por kjo është, nuk e di, të tallesh. Të tallesh, s'kam si ta qenë ndryshe, me njerëzit të cilët të kanë ndjekur, në një farë mënyrë të kanë besuar, edhe ata që s'kanë besuar prapë të kanë mbështetur, dhe ti tallesh me të gjithë ta. Rrezikon të hyjë ndonjë në një proces gjyqësor që vula e PD-s do të jetë objekti i zyrave të përmbarimit? Shiko, vula është... Selia, logo... Unë kam përshtypjen që demokratët do ta gjejnë rrugën e tyre. Në një mënyrë, apo një tjetër, pa tjetër brënda kuadrit që ju lejon ligji, dhe shpresoj që, me gjithmonë e shpresoj që Zotit Basha do t'i thras në gjegjes, dhe besoj se një moment caktuar do t'a ruaj dhe një fije dignitet për të dhënë dorëheqje. Kjo është ajo që doni ju, por... A i këmgull do në që do të vazhdoj të drejtoj Partinë Demokratike dhe do në, si pas gjitha gjasave, do kemi zgjedhje të parakoshme lokale në gjash bashki. Kam baruar që është të dojë prezidentë lokale. Do kemi baruar diskutimi. Si? Kuvëndi kombëtar, organi me i lartë i Partisë Demokratike. Do marrë vendin. Do të nëzirë zotin Basha nga zyra, si? Shikar, ne nuk dhirëm, asë kemi për qëllim këtë gjë. Pa tjetër. Zotin Basha do dalë vetë pas vendimit të kuvëndit kombëtar. Në rrasë do jeti tilë. Në rrasë të kuvëndit kombëtar do vendosë ndryshe, do shkoj edhe unë të ndimoj Zotin Bashën për gjithë shka. Në parti politike ka shpesher diskutime, në gjithë Europën, në gjithë botën. Ka përplasë shumë të forta, kur thonë dhe lufta brenda llojit është e fort. Por kush është institucioni që vendosë, që i shuan përplasit? Është vota. Vota dhe regullat, statuti dhe vota. Vota do vendosë, kemi drejt ne, apo ka drejt Zotin Basha. Në rrasë ka drejt Zotin Basha dhe njerëzit e votojnë, e besojnë, ne jemi shumë të lumtur të vazhdojmë të bëjmë pjesë të Partinë Demokratike dhe të bashkohemi atij në drejtimin e saj. Qartë. Zoti Muçullari, të falenderoj shumë për interesin. Të falenderoj ty.